Ja ata si me vija që i ka, këtu te e dyta. Qëto ja kisha marrë unë, setrën. Okej. Tamam si Londra. Të lutem i jep ata blut. Cila, qëto? Te kati parë, po. Qëto? Okej, kjo. Se tamam Klodi kështu është. Okej, pe t'ja kqyri tash Edhe pantallonat? Unë pja marrë qëta pantallonat. Po. Edhe ata pantallonat blu të lutem? Cilit? Ja. Ja pra i ke, të njëjtat, po. Ua, zeza i paska, po ku i ka blut? Moj duhet të ketë diçka pantallona blu si këta. A që të dyjet pantallona? Prit. Po. Prit. Nalo. Uh. E qëta ja kisha marrë unë? Qëta ja kisha marrë unë, se Klodi vesh si ngjyra. Ej, unë pja marrë qëto? Prit se mu më duhet shof ku i ka pantallonat. Jo, s'ka gjë, mbaro njëherë ti. Valla, s'po di, ku ka pantolla? Nal, a që që mësë që kjo, që? A po, a i ka dhe zezat? Zezat? Po. Po. Ha. Super. Cilat me i vesh blut apo zezat? Si thua ti? Unë po i veshi qëta. Unë po i vesh zezat, apo blut. Ha, shkurta? A? Zezat apo blut? Blut ma mirë. Po, me çfarë bluze ti vesh poshtë? Për brenda s'ka gajle. Pa ajo është puna që me u Edhe kombinu ka i pak. kapuq për ngjisëm. Hm? Kapuqat për ngjisëm kry. Po, kapuqat Ka duhet. dy. A ke kapuq ti? Po. Që? Okej. Hajde edhe të në konë, hi-ha, hi-ha. Ndërkohë që ata do i tallin neve. Jo në qështu për mi për veshi. Ata veshun kështu? Se dhe s'narë. Ata veshun kështu? Kështu. Po. A thu do të bëhet gjë? A? A thu do bëhet gjë? Po tash do të me konë bezdisshme na. Po. Mi shku për mas. Mhm. Ha më hyger, cia. Pash vetëm pantallonat e shkurtës edhe nuk i dallova streçet. Qa si dallove? Ishe kështu e duke vesh pantallona dhe streçet nuk ti nuk ti pash tash. Tu kum duk si zhvesh ne. Prit pak se mu më duhet që t'i ndroj t'i heq tuta që t'i vesh këta. Tamam po mbiken. Ë? Tamam po mbiken. Çeni të bë? Sot pak humor. Ha? Yeah, motherfucker. Oh, yeah. Ej, Gerta, ja pra Klodi. Klodi. A je të kuptu? Sot. Mos më kujtë mu. Ej, ku mete? Ku je? Qështu jam? A? A, hajde, okej. Ha? Syzët? Se Klodi mban syze. Ku i ka, ku i kanë syzat? Se di, ose te kuzhina ose pyete Ludon. Hajde, pi, çfarë të xhepi marrë një parë? Zezat i ka. Ludo. Tu, a na the merri? Edhe ajo kështu të vesh një porë? Edhe të do syza, po ti S'kam dojna. syza. Nuk se normal, po bën bile reklam. Këto janë... Ku, ku e ke ble të të bëj reklamë? Ku, ku janë? Këto janë... Oh, yeah. Prej New Yorkut janë. Mu më zë përzini. Ej, oh, yeah. Na, na, lokom. Jo, s'jam Klodi me. Fjolla, të lutem kontrolloje mikrofonin. S'di, s'pe gjej, s'pe gjej. Qëtu i gjeta? Prit, ata janë të Ludos. Fjo... Tuat janë? Ku është tua? Jo, tatina e ishin. Po. Jo, Jo, s'janë këta, se di, jo, këta janë të Ludos. Ai tha s'kam Ludo, nuk kam tha. Po, me një palë syze i ka lënë ai Tha Xeza. s'kam. Po kush ka syze këtu? Po më duhen edhe mu një palë syze tash që ta plotësoj lukun. Edhe kapuqin, hajde të hepi një kapuq. Kapuq jo, syza vetëm. Po hajde më që të do të shti shpon që po Po jo, se si mban në Klodi ata. Kupton? E për syza nuk e di. Ti marrë edhe rrobat unë t'i çoj atje E, edhe hyj shoj pak të maktrizon. poshtë, po të nej pak ma... Moj, po ky më i shkurtër se unë është? Edhe më i... A është më i shkurtër se unë? Më i shkurtër... Sa je i gjatë? Sa je i gjatë? 78. Po pse mu këta më rrinë më të shkurtra? Po këto janë ma kështu. Si, si haxhi për rrinë. Po këto, ej, po këto mund më konë edhe femna. Këta që e e këse që i shkurtojnë pantollat. A mi që? Je më i dobët se unë ti? Haxhi Si për i barku, po. Haxhi Brudo. Shu, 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 shu. Sot nisën ata. Inati, unë me pas inatin, atë çka bëj, bravo veta. Po çka më ndodh? Çka inat? Kush më Hajde ko kokra dhje dhje. Kokra, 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 kokra. Hajde shko pa sot. O Dardales po të shoh tua. O, le bre burr, le bre burr, mos i fal. Le, në rregull. Hajde. Unë plasa. Kjo më mujt. O burri dhe unë për unë sa e di psikologjinë e kësaj, 10 minuta që si jashtë. Mos po duja ku po Mos u përzi më shto vlla. A janë tuat? Apo si ku mbesh për ty e? O ti? Çfarë kapaciteti ki?